إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Falënderimet më të përzemërta janë për Zotin e Gjithësisë, Allahun Xhelle Xhelaluhu, të lartësuarin, të madhëruar. O Zoti, ty të lutemi na falë dhe na mëshiro ti më i madh i falës. Lutjet tona drejtohen për tek ti dhe trokasin dyert e qiellit. Zoti ynë, ti që dëgjon lutjet, ti që pranon lutjet e atyre që luten me sinqeritet, nga zemra dhe nga shpirti. Na oriento për tek më e mira, ndorën tënde është orientimi dhe udhëzimi. Zoti ynë, na falë ne. Fali prindit tanë, fali dhe gjithë besimtarët dhe besimtarët. Na mbulo me mirësinë dhe begatin tënde, ndorën tënde është gjithçka. Dëshmojmë nga thellësia e zemrës se i vetmi që me drejt meriton adhurimin. Askush tjetër përveç ti është vetëm Zoti i Gjithësisë i vërtetë, Allahu Xhelle Xhelaluhu, krijuesi i gjithçka. Siç edhe dëshmojmë se i dashur i zemrave tona Muhamedi, paqja e Zotit qoftë me të. Ishte robi dhe i dërguar i Allahut. O Zot, dërgoj atij salavatet dhe selamet, lutjet dhe përshëndetjet tona më të përzemërta, si më i madhi njeri, si më i madhi profet atij, familjes tij, shokëve tij dhe Zot fali, mëshiroj, begatoj të gjithë besimtarët dhe besimtarët që mundohen të ecin me besimin dhe në rrugën e tij. Amin. Të nderuar vëllezër, besimtar, motra muslimane. Një ditë profeti alayhi salatu wassalam, paqja e Zotit qoftë me të, merr borxh nga një person arabi që ishte nga zonat e thella të shkretërës, i nevojitur. Ky ishte profeti dhe i dërguar i Allahut, i cili megjithse njeriu më i dashur i Zotit, megjithse njeriu më i madh në historinë e njerëzimit, me dëshminë edhe të atyre që nuk janë besimtarë, me dëshminë edhe të teksteve hyjnore, megjithatë kishte nevojë që të merrte borxh dhe merr borxh. Vjen data dhe vjen afati që me shly borxhin dhe personi që kishte dhënë huan vjen tek profeti, paqja e Zotit qoftë me të, që të marrë hakun e tij, drejtën e tij, borxhin që i kishte dhënë. Atë dhash borxh, atë bëra nder, atë mbarova punën. Vjen dita dhe të më qenë korrekt. E profeti alayhi salatu wassalam nuk kishte mundur që të rregullonte pra diçka ose që të bënte sasinë e duhur për të shlyr borxhin. Jemi të gjithë njerëz, marrim borxh, vjen dita mbase, nuk na kanë shku punët ashtu siç duhet, jemi munduar me mishe me shpirt me qenë korrekt, dhe nuk kemi arritur që të jemi korrekt, jo nga dëshira jonë, po nga pamundësia. Dhe në momentin që shef që profeti alayhi salatu wassalam nuk kishte bërë gati shumën që t'i japi borxhin, t'i kthej borxhin, atëherë fillon mërzitet, acarohet dhe fillon të bërtasi midis gjithë njerëzve. Dhe thot Kurejshët, se profeti alayhi salatu wassalam ishte nga fisi Kurejshi, ishin paria e Mekës. Kurejshët nuk janë të saktë dhe nuk i respektojnë të drejtat e njerëzve. Filloi duke ngritë zërin dhe duke folur ndaj profetit alayhi salatu wassalam. Shokët e dërguarit të Allahut, ai ishte vetëm, kishte ardhur vetëm. Profeti alayhi salatu wassalam kishte shok plot, kishte mbështetje. Kur e pan këtë situatë, u ngritën me një herë dhe i thonë, "Or ti, kujt i drejtohesh kështu? A e di që po flet me profetin e Zotit?" Edhe munduan që ta heshtin. Shif tani edhe dëgjo pozicionimin e profetit alayhi salatu wassalam. Në këtë moment që njeriu mbase ka nevojë për mbështetje, që dikush të përkrahë se je në pozitë vështirë, profeti alayhi salatu wassalam, o Zot, dërgoj atij salavatet dhe selamet tona. Thot, i thot shokëve të pra, ndërhyn midis tyre dhe i thot shokëve të, thot sikur të ishit bërë, thot me Zotin e drejtës në këtë çështje. Imagjino, sikur të kishit përkrahë që ka drejtën, sado që njeriu mbase po vërtet nuk u kap
me faktin që ai po përtiste dhe po i përtiste në fytyrë profetit alayhis salatu dhe filloi duke shajt fisin e duke i përmend të gjithë përjardhjen e tij, por se thot ai ka drejtën e vet, thot ka hapun e vet. Kur tjetri i ke hyrë në hak, kur tjetri i ke shkel drejtën, çfarë kërkon ti nga tjetri, domethënë që të jetë korrekt me ty, ndërkohë që ti i pari që e ke shkel korrektesën, ndërkohë që ti je shkaku që e ke irritu tjetrin, ndërkohë që ti je shkaku që po e çon tjetrin në një gabim, edhe po e shtyn tjetrin për një të mirë që të bëri, ti ja kthen me dashje se pa dashje dhe don që ti bësh edhe drejtsinë dhe gjykimin atij. Atëherë i thot profeti alayhi salatu wassalam Fatime ibn Qaisit, i thot, i çon fjalën, thot, a ke thot mall, thot, hurma arabie, shiteshin atëherë, ka pas të herë siç edhe sot shiten, që t'i kthejnë borxhin, thot, dikujt që i kanë hyrë borxh dhe nuk i kanë bërë thot pasurinë ose borxhin që t'ia kthejnë. Bie ente wa ummi ya Rasulullah, thot, na, po i dërguari i Allahut, thot, në babës edhe nënës kom, thot, e kush ishte ai që po t'i kërkonte profetit sallallahu alaihi wasallam nuk i jepte shpirtin të dërgumit të Allahut. E filloi duke i peshu hurma derisa i dha hakun e vet, madje i peshoi edhe më shumë, këto i tha i ke dhurat nga ana ime derisa e pa që tjetri i hiku mërzia dhe u knaq në shpirt. Dhe tha profeti alayhi salatu wassalam, më i miri ndër jush është ai i cili e kthen të drejtën në formën më të mirë. Ai i cili e kthen të drejtën në formën më të mirë, dhe pastaj u tha shokëve të vet, kur tha nuk do të ketë krenari, edhe kur nuk do të ngrihet një popull, derisa i dopti të marri hakun e tij nga i forti pa u vënë siket. Derisa i dopti të marri të drejtën edhe hakun e tij nga i forti pa u vënë në siklet. Këto janë mësime që na jep neve i dashur i zemrave tona Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Allahu xhelle xhelalu i lartësuar i Zot na urdhëroi në Kur'anin familjar dhe na tha ja ayyuhalladhina amanu wa ufu bil uqud. O ju që keni besuar, ju që besoni Allahun në ditën që do të qëndroni përpara Allahut, qëndroni korrekt me marrëveshjet që keni me njëri tjetrin, me ato gjëra që vini dakord me njëri tjetrin, jini korrekt. Respektoni të drejtat e njerëzve, mos i shkeni drejtat e njerëzve. Dhe ishte vetë Zoti i gjithësisë që tregoi modelin i parë të kësaj korrektese. Dhe tha o amana ufa bi ahdihi min Allah. E kush është më i saktë dhe më korrekt me premtimet e tij se sa vetë Zoti i gjithësisë, ndërkohë që nuk ka nevojë për këmbë. Ndërkohë që sikur të gjithë mblidhen të bëjnë dëm, asnjë dëm nuk i shkaktojnë dot Zotit të gjithësisë. Ka në dorë gjithçka krijuesi dhe formësuesi, furnizuesi, ai i cili ka ekuilibrat e ekzistencës në dorë. Allahu xhelle shanu. Dha modelin e tij se korrektesa është modeli hynor, e mos korrektesa nuk ka lidhje me modelin as Allahu xhelle shanu, as profetit alayhi salatu wassalam. Në çdo marrëveshje dhe çdo marrëdhënie vllai im dhe motra ime, çdo e drejtë duhet respektuar dhe kur nuk duhet shkelur, kur nuk duhet përvetësuar padrejtisht. Qoftë ajo në shitbler, qoftë në borxh, qoftë në amanet, në porosi, qoftë në huadhënie, qoftë në marrëveshje që keme në biznes pra me njëri tjetrin në ortakri, madje edhe në drejtat civile, në momentin që bën martesën ose fejesën, respekti për prindin, për bashkëshortin, për fëmijën, respekti për komshion, për farefisin, të drejtat e tyre mos i shkel. I dhën hakun gjithë secilit me lejen e Allahu xhelle shanu, e ke obligim për të madhit Zot dhe për profetit alayhi salatu wassalam. Profeti i dashur, paqja e Zotit qoftë me të, na thot, 3 veta thot, unë do të jem hasmi i tyre, kundërshtari i tyre në ditën e gjykimit. Imagjino të jetë hasmi i dikujt profeti alayhi salatu wassalam, njeriu më i dashur i Allahut, profeti më i madh i vargut profetik, ta kesh hasëm dhe ta kesh kundërshtar në ditën e gjykimit. Kush janë këto 3 veta se në të vërtet u rënun dhe u shkatërrun këto 3 veta? Kush janë këto 3 veta për cilët tregon profeti sallallahu alaihi wasallam që kur mos jemi në prej tyre? Zot larg qoftë që të bëhemi prej tyre. I pari thot profeti alayhi salatu wassalam, rajulun a'ta bi thumma ghadar. Një person thot, i cili thot, t'i jep thot besën thot, duke bë berë rufe, duke u betu, e në haprin
hatrin e Allahut, e hatrin e profetit, e duke manipulu me fenë dhe me bezimin, e pastaj tradhton mbas krave. Ky thot do të jetë hasmi im dhe unë jam hasmi i tij në ditën e gjykimit para Allahut. I dyti thot profeti alayhi salatu wassalam, rajulun ba'a hurran thumma akala thamanahu. Është ai i cili i shet lirin dikujt me të padrejtë. I shet lirin dikujt dhe pastaj han çmimin e tij. Pra për të përfituar diçka, e robron dhe sklavron tjetrin. Dhe i treti, thot profeti alayhi salatu wassalam, wa rajulun istajara ajiran fastawfa 'amalahu wa lam yuwaffihi haqqahu. Dhe është ai person i cili nën kontrakton ose merr një punëtor t'i bëjë një punë. Jep një porosi, e bëjnë pazarin, gjitha, është kjo puna për të bërë. Në ndodhë të gjithve dhe ki frikë Allahun xheleshanu dhahime dhe motrahime. Në ndodhë të gjithve edhe është turbe dhe skandaloze nga ata që dëgjojnë nga historitë që bëjnë. Qoftë nga mos korrektesa atij që marrin punë në kryerjen e punës së porosisë që jepet, qoftë nga mos korrektesa e dhënies hakut edhe të djersës atij që duhet paguajt Zotin na fal dhe Zotin na ruaj. Dikush thot e merr thot punëtorin thot i jep punën, bien dakord për pazarin, e punën ai e mbaron në formën më të mirë, ndërsa ky hakun e vet nuk ja jep. Ndërsa ky thot hakun e vet nuk ja jep, ndërkohë që ai është lot. Ky thot do të jetë hasmi i tretë në ditën që do dalim para Allahut xheleshanu. Wadhkur fil kitabi Ismaila innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Përkujtohen libër Ismailin profetin e madh, thot Allahu xheleshanu. Me të vërtet ai midis gjithë cilësive dhe karakteristikave, midis gjithë vlerave që kishte si njeri që Zoti e përzgjodhi si profet të dërguar, Allahu xheleshanu i përmendi njërën e cila tregon që është shumë e vlefshme tek Zoti i gjithësisë, sadiqal wa'd. Ishte njeri që e mbante premtimin, subhanallahu. A nuk kishte cilësi të tjera, vetëm kjo kishte. I kishte edhe cilësitë të tjera, ishte i kompletuar, ishte njeri pa tmeta. Ama Zoti xheleshanu desh në thotë se kjo cilësi është shumë e rëndësishme tek Allahu xheleshanu. Ishte shquar se ishte njeri që mbante premtimin. Thot profeti alayhi salatu wassalam, ayatul munafiqi thalatha. Shenjat e hipokritit janë tre. Shenjat e munafikut janë tre. E para thot idha hadatha kadha, nëse flet thot gënjen, ju ka bë normal me gënjen, ju ka bë e thjesht me gënjen. Wa idha tumina khan, wa idha wa'ada akhlaf. E nëse ai premton thot e thyen premtimin patkeq, nuk e ka problem. E nëse i besohet diçka ai tradhton. Dhe ai mos e merr përsipër. E nëse ty të besohet, tjetri e ka flet menin që të kam besu ty të punë, dhe ti e të pret maskrave dhe e tradhton, këto janë shenjat e hipokrizisë. Zoti na ruaj, Allahu xheleshanu na pastroj zemrat dhe shpirtin. Sa tekste tregojnë në hadithet e profetit alayhi salatu wassalam që ne do të pyetemi dhe do të merremi përgjegjësi edhe për drejtat e kafshëve. A ke menuar e vllajim edhe motra ime po për drejtat e njerëzve? Po për drejtat e njerëzve që ne i shkelim edhe nuk duam me ditë dhe nuk na bën përshtypje Zoti na ruaj. Që neve na është bëj soi dhe na është bëj normale kjo gjë. Që neve na është bëj thjesht dhe është bëj kollaj. Edhe të gjitha mbase i mendojmë edhe kur vjen puna që shtrëngohen gjërat, do me që çdo rrugë zgjidhje dhe çdo zgjidhje thjesht me shpëtu veten tënde, ndërsa vetëm një nuk e ke menduar. Ditën që jetën do qëndrosh para Allahut xheleshanu. Çdo gjë e mbyllë vetëm me Allahun s'ke mbyllë asgjë, subhanallahu. E kjo është katastrofë dhe kjo me të vërtet është e tmerrshme nga një besimtar pra që beson Allahu xheleshanu dhe që mendon se nuk do ta pyesë Allahu, edhe nuk mendon se është i dhuru Allahu xheleshanu me ty me këtë drejtë që po i shkel tjerëve ose po i han tjerëve pa drejtësisht. Zoti na ruaj. Njerëzit bëhen gati edhe thon po vjen 28 dhe 29 nëntori, se është dita e flamurit, se është dita e kombit, se është dita e pavarësisë të këtij vendi dhe të këtij popullit shqiptar. Vllai edhe motra ime po të them që gjëja më e mirë që mund bësh për këtë komb, absolutisht pa i mohu gjitha këto, gjëja më e mirë që mund bësh për këtë komb, jepe një kontribut të mirë të vlerave. Mundohet të mësosh fëmijën tënd, mundohet të mësosh komshiun tënd, shoqërinë tënde, mundohet t'i japësh, t'i ndërtosh vlerat në shpirt edhe në zemër që të heci përpara këtij komb. Ti e ngre flamurin,
nga ana tjetër e hap drejtarin e makinës edhe hudh plenat në rrugë aty, pa të keq fare. Sa herë na dhe në shpirti që shohim të tilla skena. Ti e ngërën flamurin, nga ana tjetër nuk respekton gjërat më elementare edhe trafikut, rri duke fut shajt me njerëz në rrugës, rri duke bërë pra sherrë e debate për gjona kodi. Ku është dashuria për shqiptarin që keti dhe ku është dashuria për këtë vend dhe për këtë kom që keti ngrenë flamurin falson? Qa kontributi ke dhënë ti për këtë vend që të ngrihet dhe të heci përpara? Ky është kontributi i vërtetë. Ndërkohë që hipokrizia më e madhe nuk ndalet këtu, se të gjitha këto që i tham neve, sa kalo kufirin e deli ashtet, as plena nuk hudh, shenjat e sinjalistikat rrugore, më smiri i respekton, bën si qytetari ndëruar kur kalon jashtë kufive, pra ti vlla ime dhe motra ime nëse e bën këtë gjë, ti nuk e do vendin tonë. Vallahi, kjo është hipokrizia dhe kjo është e kënaqshme. Kur do të mësojmë neve dhe kur do të ngrehemi neve? Kur do presim ne? Do presim që të vinë alienët dhe të vinë nga jashtë ta ngrejnë këtë kom? Ne do ta bëjmë. Ne do ta bëjmë vëllezërit e mi dhe motra muslimane dhe ne do t'japim kontributin edhe do sakrifikojmë që të bëhet ky vend me lejen e Allahut xhaleshahu. Në të kundërt pastaj tjerat janë të gjitha hipokrizia dhe janë fasada pa vlefshme, Zoti na ruaj. E lut Allahun xhaleshahu të na falë, të na mëshirojë. Të nderuar vëllezër dhe motra muslimane, Zoti ju shpërblet që jeni sot në këtë xhami këtu për të përcjellë dhe për të marrë edhe për të pranuar mesazhet hyjnore nga libri i Allahut xhaleshahu nga tradita e profetit ton dashur Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Të kalojmë këto momente dhe këto minuta duke u përgjigjur thirrjes së Allahut xhaleshahu si besimtar që besojmë Allahun dhe ditën që do të dalim përpara Allahut xhaleshahu për të fituar faljen, mëshirën, kënaqësinë të madhit Zot, nuk ka dyshim. Zoti ju shpërbleft dhe Zoti ju nderoj. Se Allahu xhaleshahu kënaqet me adhurimin që bëjnë besimtarët e me sakrificën që bëjnë besimtarët për hir të madhit Zot. Megjithatë kur mos harroni vëllezërit e mi dhe motra muslimane. Mos mendoni ndonjëherë edhe mos i vi shejtani dikujt djalli i mallkum dhe t'i thotë se duke qenë se je person që adhuron Allahun xhaleshahu nga herë që ndro falesh gjithmonë, nuk i shkëputesh rreshtit parë për vaktet, për të gjitha, mashallah, mundohesh me qenë korrekt, mos mendoj dikush se ka nevojë madh i Zot për adhurimin e dikujt. Wallahi, ky adhurim dhe këto vepra që bëjmë janë të mira për ne, na kthehet mirësia në. Allahu xhaleshahu thot në Kur'anin famlar wa tara al-malaikata hafina min hawli al-arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim. E do të shikosh mbas ndahen në çështjet. E njerëzit kanë kalu ata që janë për në begatinë e amshueshme të xhennetit të Allahu xhaleshahu, ata cilët janë për ndërim Zotin e ruaj qoftë përkohësisht qoftë për gjithmonë. E ti do të shikosh thot Allahu xhaleshahu në mbretëri dhe sundimin e qejve dhe tokës, do të hapi Allahu xhaleshahu pamjen dhe do të shikosh se si rreth arshit Allahu xhaleshahu nuk pushon tallafi, nuk pushon adhurimin që i bëjnë engjëjt Allahu xhaleshahu. E madhrojnë, i bëjnë tasbih Zotit të gjithësisë. Ka kush adhuron Allahun xhaleshahu madhështinë e tij, ka kush e njeh, edhe po se njoftëm ne. Ama mirësia e adhurimit ne na kthehet. E Allahu xhaleshahu kur kërkoi për ne që të falim namazin, që të bëjmë mirë, të jemi human me të tjerë, që të respektojmë rregullat, të jemi dashur me të tjerë, që mos i bëjmë hile njerëzve, që mos i përçmojmë njerëzve, që mos i ngajmë hapun edhe drejtën njerëzve. E kërkoi për të mirën tonë, jo se dëmtohet i madhi Zot, ai ngelet Zoti i plot pushtetshëm i gjithësisë, absolutisht. Nuk ka dyshim për këtë çështje. Ama kjo është më e mira për ne. Prandaj edhe Zoti na orientoi për tek gjërat më të mira që janë të bishme për dynjan dhe për ahiretin tonë. Tjetër gjë vlla ime dhe motra ime. Ne jemi njerëz gabimtar. Jemi gabimtar në qenien tonë. Mundohemi që sillemi mirë, të adhurojmë Zotin. Ka momente që ne gabojmë. E kemi shumë nevojë për mirësinë edhe për begatinë e Allahut xhaleshahu, për përkrahjen hyjnore. E në qoftë në momentet që ne kemi nevojë nuk na përkrah, Allahu xhaleshahu nuk na bën mbar Zoti, nuk shef Zoti me mirësi, nuk përfshin me begatinë e tij, vallahi, zor se bën hajër dhe zor se del nga situata. A nuk e ke parë në historinë e Yunusit? Në historinë e Yunusit,
ku thot Allahu xhaleshanu fasbir li hukmi rabbika wa la takun ka sahibil hut. Ti bëj durim për Zotit tonë, për ato që të kërkojë Allahu xhaleshanu ty, për fenë e Zotit tonë, për besimin që Allahu xhaleshanu kërkoi për teje. Dhe kur mos u bëj nxitueshëm si ai djali i historisë së peshkut ose të balenës. Idh nada wa huwa maqdhum, në momentin që ai ra në barkun e peshkut, e ndjeu veten pra të pafuqishëm, e ndjeu veten të trishtuar nga ajo që bëri, nga gabimi që bëri, dhe ai i drejtoi lutjet për në qiell për tek Zoti i gjithësisë. Laula an tadarakahu ni'matun min rabbih lanubidha bil ara'i wa huwa madhmum. E sikur mos kishte mirësia e Allahu xhaleshanu, mos ta kisha arrit, mos ta kisha përfshi mirësia e Allahu xhaleshanu, begatia e Zotit, falja për pendimin që bëri, pranimi i pendimit, do të mbetej i shkret e i poshtruar Zotin e fal. E në çdo moment neve armikun ton kemi shejtanin, Allahu xhaleshanu do ta kemi në krahun ton. Do të kërkojmë ndihmë, do të kërkojmë begatinë e Zotit. Duhet të presim mirësinë dhe begatinë e Allahut xhaleshanu, dhe këto janë koncepte që nuk duhet ndahen nga mendja jote edhe nga jeta jote. Kemi nevojë gjithmonë për përkrahjen edhe për mirësinë e Allahut xhelalu. Ai i cili e shef Zotin dhe përkujdeset për jetën e tij, ja ka bërë jetën dritë me lejen e të Madhit Zot Allahu xhaleshanu. Lut Zotin xhaleshanu që ne na orientojë për tek më e mira. Keni frikë Allahun xhaleshanu. Keni frikë Zotit. Jeni devotshëm për të mirën tonë, vëllezërit e mi dhe motra muslimane, jo për të mirën e Allahu xhaleshanu, absolutisht. Për të mirën tonë, të jemi për atyre të cilët i respektojmë drejtat e të tjerëve. Të heqim dorë nga veset, të heqim dorë nga gjërat të cilat neve na ulin dinjitetin, na largojnë nga Allahu xhaleshanu, na largojnë nga gjërat e bukura. Dhe të bëhemi kontribues të mirë për veten, për familjen, për rrethin ku jetojmë, pse jo edhe për kombin, cilit i përkasim. E lusë të madhin Zot, që të na falim, të falim prindin tanë, të falim të gjithë besimtarët dhe besimtarët. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salata. Zoti ju nderoj, Zoti ju shpërblet.